Jemi ardhur në qytetin e Prizrenit, arsyeja pse jemi ardhur janë dy këta dy binjaka, Dioni dhe Diori. Juriko, përshëndetje. Përshëndetje juve. Fillimisht po duam të nisë me raportin e juve që qysh ke keni pas raportin, qysh në familja, e keni qenë të lidhën? Si femëri për shembull, jemi kanë shumë të lidhë, si binjak, s'ke mujt me njëjtë pa një tjetrin. Si për shembull, ku se kom posë 5 minuta nga të, jem konë gjithë që thrash në telefon, ku je gjithë shko isha ofertina. Të me thonë asë një minutë, nuk mu isha me bo moment pak ta. Po kur jeni rrita, ka ndru raporti apo ka qëndru gjithë mund një njështë dhe të lidhë? Jo, raporti nuk të ndronë asë njëherë. Si për shembë, binjakët, si vlozën, mujnë me qenë të njëtën të lidhën bashkë. A keni vlozër edhe motra tjerë? Po, 4 motra e kam edhe një vlozë matë malë. A është raporti me ta si me juve dyve apo ndryshon me ta? Ndryshon, e me vlovin që kam ndryshe, na bojna me motra ndryshe. E keni raport po, matë veçan dhe? Do me thonë se që kam raporti me këtë po, vlovën tim, nuk i kam raporti po, shumë me vlovën e madhë, po, si me këto jam bak ma i lidhë shumë, se shtylla jam është vlovë që me thonë binja kur të kam ofër meje. Cile është prej dashnin ma shumë? Cila është prej, apo ndo kështë e shprej? Të gjëmë, zdo më thonë veç unë që shprej dashni, po të dy shprejmë dashni me njëri tjetërës, pa njëri tjetërën se në bojmë mas timë nëtë. Nga të bashkë, në ajna. Edhe ti i 5 minuta ma i madhë? Po, 5 minuta me madhë. A e kënë djebë që është kjo ma i madhë dhe a ke lonë pak përgjësit ma shumë, apo i ke marrë dhe të përgjësit? Të gjëmë i një sekundë, zdo më thonë që e ka lënë kjo që jenë 5 minuta ma i madhë, po të më thonë me post respekt ndaj vlogut. Kujtë jeshtë si për një. A e kënë ndosh me marrë të respektin pëse i 5 minuta mai marrë? Po, në kam respektin gjithë ndaj ti, se vlohën të më thonë se 6 parë s'ka ndinic, do të mjetë në zemër. A po më ndrëgën që shka qenë e periuda në shkollë, a jeni pytë me njëni tjetërin edhe, s'po më dukëni që po për një gjoni shumë? Apo, a ju ka ndalu në shkollë? Në shkollë më t'kallë zutë drejt, do një herë s'mushën edhe mona ndalu, mm-hmm. Se nasi binja ku veshëm si njejtë, si në qytetë, si kamos, kur delshëm, si për shemë në bëjshë profesora, a te i më falë, a e që këtë joli për ti? Ja bëjshë, në ju nuk jam, jam djoni, a din s'mushën më ndalu, apo këpëten? Po i theshë binja këtë nuk unë është mi ndalu, edhe pëse të kam të rikuj që jam, do më thonë që kjo person. Apo më tregon, a i një vesh gjithmonë njëjtë dhe a ka qenë dëshira ju? Gjithë njëjtë. Veç pak se lejnë edhe bëdhe dihunin, edhe diarin pak, se pëdohë kështë që pëdohën me marë anën që i ma i madhë. Gjithë bashkë në teshë, po në te në dekën bashkë në teshë, dika, me vlapin. Edhe ju keni shku edhe tash jetoni jashtë vendet? Po, unë jam jashtë, në Gjovani jam, minë hem bak, minë shtetje. Që sa vite keni dojnë jashtë vendet? Du mujë dysë, unë jashtë jam. A që dy muaj e gjysë? A më tregoni që shka qenë ajo periuda kur vala, jeni ndonë? Valla shumë keqë, zebra keqë e po tas, vlovë që kam nga smuj. A me ndonë me shku dhe te apo? Ere, ka me shku dhe me thonë moment të fundit, si që e kam një motër të me thonë në Kosovë, e së më pëllo të me thonë vetë. Se e kam dhe me thonë një biznes që e ponë në Kosovë, nëse më bëjë datë biznes, ka me shku dhe të vlovë e ti. Unë e marë, jashtë ka me marë. Po, nga të pate. A keni edhe dëshirat e njëjta për të ardhmen? Krejt, krejt njëjta. Dëshirat do të thonë asnjëherë nuk të ndryshojnë. Çato dëshirat që kemi pas prej femërijës i kemi në momentin tikës. Si për shembull i kemi krejtësinë të njëjta. Një ëndër që keni pas që keni më zhvillu tash një profesion i diçka. Një ëndër që kemi pas për shembull një biznes që e kemi pas me punon pesë. Si bash bash çalom. Si për shembull ku ta hapim një biznes e kem vendos me qëllë si për shamull bashkë, asë njëherë do më tonë si kem vendu me posë veç e veç. Cili e ka përjetu ma rëndarjen kur ka shku të në mërgem, kur ke shku? Do më tonë, kur ka qenë i pari atje, do më tonë e kam përjetu shumë si keqë, si s'mu ishte asë një minutë pa vlo me nejtë, që ishte nën stëpë, e me nëjshë dhe isha që ishbra vetin se kam ofër vetit se me to jam sumë me dole me pose si kjo dhe më thonë si vlohu jemi që në plan është krau i djath që pa to nuk një është rehat së një në dhe më thora si kjo është krau i djath jemi që endi vetin shumë rehat ku ti kam ofër vetis mes me pose ofër vetis dhe më thonë djena si mës më kondës dje këtina dhomi ka dhim mu më sto dhomi pa më dhem. A i keni edhe këto njeta që ka ju do që ju ndodh njarit ju ndodh edhe tjetë? Apo, e këni në gjarje tjetër që ju ka ndodhë kështë? Më ka ndodhë së përshamë në gjarje tjetër, kam post një moment që më ka ndodhë kam bro si vogël prej kote dytë, këti i ka ndodhë së përshamë që më biciklet që kërës. Gjithë mund ju ndodhë e këto? Po, apo më dregoj një familjarë sa ju ka ndalu, sa kanë post? Së përshamë një nën, edhe një bopë mundet më ndalu femërinëve se ata nduk të veta kërte kanë që i erisin edhe mendojnë cilë është i cilë është.
A ka qenë edhe dëshira e nonës për me ju vesh njëjtë edhe gjithmonë? Po, nona ka posë dëshirë shumë, po të ashtu edhe nasit veqër e kem posë dëshirën tonë. Pra me qenë njëjtë. Apo më tregoni kur jeni shku jashtë, kur jeni shku të jashtë vendit, a keni vesh edhe njëjtë edhe atje, jeni bo me plan me njëni tjetërën me vesh njëjtë? Po, e thirë një ditë telefon e thirë a këtë vlovin, të ashtu e dianë të jam qëtetë. Edhe thirë e thashtë, që ti thashtë të jeshtë ati shë, të jeshtë të mjën të vjeshtë. Edhe keni atë intuitën që ju ndoshta e ndjeni me njëni tjetërin që apo doni me vepru tjetër edhe vepranë edhe tjetër? Ajo në ndjej dhe më thonë si shpesh, si për shemë kur të veshë këtë shka unë e mendaj që i veshë të të shetë njëjtë edhe veshë edhe. E din që të shetë e veshë njëjtë, e din që të shetë njëjtë që i kam, e din të një veshë do t'i vlovi. A keni edhe shiet të njëjtë në raport me vajza? Apo i keni të ndryshme? Tash vajzat do më thonë i kemi të ndryshme, po do më thonë tash një disodit nuk kam mit, po sa shumë ndosh, për shama me dosh dikën, jam momenti që mundesh me mit vetëmi edhe i lëndum. Dashni ko, jena hala të ri, dashni a vjen, kur dhe që është kjo smet? Dhe ko, famën e vetë ko ndryshe, unë kam ndryshe. A, si keni njëtë, si keni dosh me pas binjoka? Zotë se ka shku për me kund njëtë, a beten, si mi pas e binjoka të njëtë, ashtë të nuk i ti cilë, ashtë i gruja, jam cilë, ashtë kërja të njëtë, beten. A keni pas dëshirë me pas binjoka? Po, kena pas dëshirë, po zotë se ka shku. Po qa me ba, s'keni kërku, apo keni kërku? Po ta është ti me kërku, thujnë për shama që këta për kërkojnë. Më na orë momenti kësmeti, thujnë që zutë të ka përro kësmeti. Po, me kësmet, shkom kërë kërku në qështë të siel zutë. Atër unë ju falinderoj shumë, ishte gnatësi që ndatë me neve raportin e ju. Ju falinderit shumë për kohën edhe për intervjuën. Falinderit për juve.